Gjysmëvjetori i dytë shkollor sot filloi, por jo të gjithë nxënësit u rikthyen në bankat shkollore. Një pjesë e nxënësve për shkak të gripit sezonal sot nuk kanë vijuar mësimin. Këtë e thonë edhe në shkollën fillore Liria në Tetov, prej nga theksojnë se të gjitha përgatitjet janë bërë për fillimin e gjysmëvjetorit të dytë dhe e ndjekin situatën dhe vendimet që do të sjellë Ministria e Arsimit dhe Shkencës. Ne jemi të përgatitur, presim nxënësit që të fillojnë procesin edukativ arsimor, jemi të gatshëm për gjithçka, por në vazhdimsi do shohim se si do të rrjedhin punët dhe si do të kemi informacionet edhe nga vetë Ministria dhe sektori. Sipas të dhënave sot që kemi pasur prezencën e nxënësve, këtë ditën e parë të gjysmëvjetorit të dytë, domethënë për disa klasa kemi pasur një numër nga 13 nxënës, nga 5 varësisht nga numri nxënësve në për klasa që ndodhet. Kemi bërë edhe dezinfektimin e hapësirave, edhe të gjithë objektit domethënë. Jemi përgatitur për këtë gjysmëvjetor që t'i presim nxënësit me gjitha kushtet të cilat duhet t'i ketë një institucion edukativ arsimor. Në ndërkohë mungesën e nxënësve në përshkolla e konfirmojnë edhe nga sektori për arsim në komunën e Tetovës. Nga ky sektor thonë se mësimi ka filluar në të gjitha 12 shkollat fillore dhe 5 shkollat e mesme. Ka filluar në gjitha 12 shkollat fillore dhe 5 shkollat e mesme të komunës Tetovës. Nuk kemi pasur një problematik apo pengesë teknike për zhvillimin dhe mbarvajtjen e procesit edukativ arsimor. Sipas dhënave paraprake që kemi nga shkollat, kemi një numër të nxënësve për shkak të virozave që mungojnë në procesin edukativ arsimor. Është mirë dhe i apelojmë prindve që nxënësit cilët janë me viroz, mos t'i dërgojnë në shkollë. Normalisht mungesën e nxënësve në procesin edukativ arsimor do të arsyetojnë me vërtetim mjekësor se të njëjtit kanë qenë me viroz. Është mirë që të shmanget pjesëmarrja në procesin edukativ arsimor që mos të shpërndahet virusi, pasi që jemi një valë të viruseve shkaku i kushteve klimatike që mbizotrojnë në vendin tonë. Gjitha shkollat fillore dhe të mesme janë të furnizuara me lëndë djegëse, objektet shkollore janë të ngrohta dhe pa asnjë lloj problematike vijon procesi edukativ arsimor. Ministria e Arsimit Vesna Janevska javën e kaluar deklaroi se sipas deklaratave nga Ministria e Shëndetësisë dhe nga Instituti i Shëndetit Publik nuk do të ketë pengesa që të fillojë viti i ri shkollor për shkak të situatës me gripin. Ju bëri thirrje prindërve, nxënësve të jenë të rregullt në shkollë dhe sa më rrallë që është e mundur të mungojnë, sepse të gjitha hulumtimet edhe në Maqedoni dhe kudo në botë thonë se nxënësit që në mënyrë të rregullt të vizitojnë shkollat dhe të arrijnë rezultate më të mira.